Administratori Njësisë Rrethina, Vlash Pjetri, tregon për Star Plus prioritetet e parashikuara për këtë vit, të cilat presin të marrin miratimin e këshillit bashkiak Shkodër. Administratori Pjetri thekson se rikonstruksionet e mirëmbajtja do të realizohen brenda këtij viti, ndërsa janë parashikuar edhe prioritete afatgjata, sidomos në lidhje me infrastrukturën. Janë disa prioritetesh për këtë vit, që janë planifikuar në projekt buxhetin me miratimin e tij. Një pjesë e tyre realizohet brenda këtij viti, siç janë shërbimi pasimi dhe depozimi mbetjeve për njësinë Rrethina, Postri, Shal, pra zona Dugagjinit. Projektim rekonstruksioni rrugë, stacioni pompa dhe dobraç. Mirëmbajtje rrugëve rurale, ashtë një shumë e konsiderushme. Blerje gjamash mirëmbajtje drejtarët për gjitha objektet arsimore, para universitarë dhe para shukolore. Blerje mirëmbajtje e rrjeteve elektrike për godinat e sistemit arsimor, që futen brenda rekonstruksioneve. Rekonstruksioni pjesë shumë i shkollës, Trinë Smali, Grutë, Ere. Ndërkohë për administratorin Pjetri, menaxhimi i mbetjeve, përmirësimi rrugëve dysore dhe kanalizime paraqiten si ndërhyrjet më emergjente. Emergjente është pikë së parë janë meturinat, mbetjet urbane. Do të tenderohen fillmas miratimit për buxhetit. Edhe do zgjidhet ky problem. Problemi madhor është ndërhyrja në rrugët rurale. Kërkojnë investim, kërkojnë fonde. Për momentin e kena i projekt fuqishëm që është edhe shpresoj edhe kam bindjen e plotë si se përmenda rruga si është si shkon tek stacioni pompa dhe i shërben një komuniteti goxha numër të madh asaj zonët edhe mirëmbajtja shkollave. Nërsa kanalizimet dhe mirëmbajtja rrugëve rurale edhe kjo është në prioritet por shoj mundësinë e investimeve. Njësia Rrethina është më e madhja në bashkinë Shkodër dhe problemet janë prezente për shkak të vështirësive sociale që kanë. Banorëve u janë premtuar disa investime që pritet të realizohen gjatë kësaj qeverisje vendore.